Mirëmbrëma të gjithëve. Po e rifilloi këtë sezon me ish zëvendës kryeministrin dhe atë që është caktuar si ministri bujqësisë në qeverinë Rama 2 me zotin Niko Peleshi. Zoti Peleshi, mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do doja të pyesja lidhur me qenien tuaj si kryetari i grupit të punës i partisë qeverisë që po bën ristrukturimin e administratës dhe të qeverisë. Përse duhej një ndërhyrje kaq e thellë, kaq drastike, duke nisur që nga zvoglimi i numrit të ministrive dhe bashkimi i një numri të madh agjencish. Përse duhet ndodhte kjo? Nëse duhet ta them që në fillim kush është parimi, me fjalë thjeshta, ne besojmë që përmes optimizimit mund të bëhet më shumë punë edhe me më shumë cilësi, ose e them në mënyrë pak të figurshme, më shumë dhe më mirë me më pak. Këtu nuk jam fjalën për numrin e madh të administratës publike, e cili në fakt nuk është. Po ta krahasojmë administratën tonë publike me rajonin apo dhe me gjërë, ne nuk kemi një administratë të madhe në numër. Madje është administrata më e vogël publike në rajon. Por e kundërta është e vërtet për numrin e institucioneve. Ne kemi për shembull 500 drejtorë, pra 500 drejtori në nivel qendror edhe vendor të qeverisë qendrore, pra pa llogaritur pushtetin vendor në territor. Kemi 24 lloje tipologjish institucionesh, autoritet, drejtori, deg, agjenci, zyrë e tjera. Pra ka një lloj kakofonie sa i përket emërtimeve, por edhe funksioneve. Kur filluam punën në grupin e punës prej 5 ministrash, por edhe një grup më i zgjeruar ekspertësh edhe specialistësh teknik, e filluam me një metodologji të thjeshtë. Çdo institucion i kërkuam të plotësojë një formular. Një formular me disa pyetje të thjeshta lidhur me detyrat e përditshme, me fushën e përgjegjësisë, funksionin, numrin e punonjësve e të tjera. E dinë çfarë rezultoi? 20% e institucioneve kishin më pak se 10 vet. Pra imagjinoni një institucion që qëndronte më këmb, duke patur vetëm 10 vet në staf. Në rezultoi që edhe 10 veta mund të jenë të nevojshëm. Mund të jetë i nevojshëm ai institucion. Janë të nevojshëm dhe do të jenë nevojshëm, duhet ta them, e fillova ta them që kjo nuk është një reformë për të shkurtuar numrin e administratës, për të nxjerrë njerëz pa punë. Absolutisht jo. Kjo formulë re apo ky format i ri i organizimit të agjencive dhe institucioneve të varësisë mund të rezultojë me një numër të njëjtë punonjësish ose pak më shumë, pak më pak. Pra nuk është në thelb shkurtimi i punonjësve, i forcës së administratës publike, por në thelb është optimizimi dhe ndërtimi i disa institucioneve të cilat nuk mbivendosen njëra me tjetrën në funksione. Ne na rezultoi për shembull që 139 institucione vetë deklaronin që funksionet e tyre janë mikse, të përzierat dhe të mbivendosura me institucione të tjera. Kështu që në thelb kjo është një reformë optimizuese. Për të optimizuar institucionet, për të shmangur mbivendosjet e funksioneve, për t'i fuqizuar aty ku është e nevojshme me më shumë staf, apo aty ku është e pa nevojshme për të zvogluar stafin. Por në total, ne nuk presim edhe nuk synojmë një zvoglim të forcës së administratës publike. Pasi e bëm të ushtrim të ngarkuar nga kryeministri, tani jemi më të bindur se sa në fillim, që është e domosdoshme. Është e domosdoshme të strukturojmë institucionet tona në mënyrë që ato të funksionojnë më mirë, gjithmonë duke patur parasysh edhe duke i parë nga këndi i qytetarit. Pra, ajo që na ka drejtuar në gjithë këtë punë, në punën e po thuaj 2 muajve, por që është thjesht baza dhe puna do të vazhdojë më tej për çdo sektor nga çdo ministër përgjegjës. Pra, ajo që na ka udhëhequr, na ka drejtuar, ka qenë syri i qytetarit, sepse ndonjëherë ne biem pre e proceseve. Jemi peng i proceseve, i procedurave, i proceseve dhe mendojmë që duke qenë i zënë me punë një institucion e ka bërë detyrën. Në fakt, e rëndësishme është se çfarë nxjerr si produkt institucioni. Në fakt burokracia e verbër është në çdo vend të botës. Dhe ju thoni domun që jeni nisur nga qëllimi për ta sjellë më afër qytetarit. Më konkretisht, si do jetë? Çfarë si do funksionojë? Që duke që të jetë më afër shërbimi më i shpejtë dhe më efektiv ndaj qytetarit. Po le të marrim për shembull atë që është edhe ndryrja më radikale, që është prona. Ne sot kemi rreth 12 institucione
të cilat janë të lidhura me pronën. Pra, japin titull pronësie apo regjistrojnë titull pronësie apo janë të lidhur me një regjistër të pronësisë. Këto institucione në fakt janë shkaku kryesor dhe thelbi pse çështja e pronësisë sot është një nga çështjet që ka prodhuar më shumë procese gjyqësore se çdo gjë tjetër. Vërtet. Është një nga çështjet që mban më larg investitorët. Nëse ka një hezitim të investitorëve vendas apo të huaj për të bërë një investim, është prona. Sa vijnë këtu përballen me pronën, pronari vjetër, pronari ri, sepse edhe çështja e kthim kompensimit pronave nuk është zgjidhur, por tani është vendosur në një kuadër institucional dhe ligjor të qartë dhe që e përcakton të paktën një limit kohor prej 10 vitesh për ta zgjidhur përfundimisht çështjen e kthim kompensimit. Pastaj përballen me çështjet e mbivendosjes, për shembull janë rreth 40.000 leje legalizimi, se ju e dini që ne kemi ecur me shumë shpejtësi në procesin e legalizimit. 40.000 leje të lëshuara nga Luizni dhe që nuk regjistrohen në zyrën e regjistrimit të pasurisë të patundshme. Përgjigja është e thjeshtë edhe qesharake. A Luizni dhe zyra e regjistrimit të pasurisë të patundshme punojnë me arta të ndryshme. Këto arta nuk flasin njëra me tjetrën. Pra nuk janë e njëjta artë. Kanë, nëse i mbivendos, janë të ndryshme. Ky element që mund të thuhet me gojë, pra pse nuk unifikoni thjesht artën, pse nuk përdorin të njëjtën artë dy institucione, sa i thjesht është të thuhet, aq i vështirë është të zbatohet, kur kemi parasysh që kemi të bëjmë me institucione ndryshme, pa e futur këtu edhe komponentin koalicion, i cili duhet ta them hapur që e përkeqëson situatën, kur janë institucione që u përkasin me keqardhje të them partive të ndryshme, pra kanë drejtorë që janë prodhuar politikisht nga parti të ndryshme, është më e vështirë të arrihet bashkëpunimi, por qoftë edhe brenda një partie, institucionet tentojnë të mbrojnë, si më thënë, parcelën e tyre, të mbrojnë traditën e tyre, procedurat e vjetra, të kalcifikuara, dhe nuk tentojnë të inovohen. Ne kemi tentuar vitin 2015 me një vendim të Këshillit të Ministrave për të detyruar të gjitha institucionet që lidhen me pronën të punojnë me një artë të unifikuar, dhe u përcaktua cila është arta, artë e prodhuar nga ortofotoja, që është pra ata që nuk e kuptojnë, fotografimi i terenit ashtu siç është, me fotografi nga fotografia ajrore dhe nga ajo gjenerohet pastaj një. Kjo nuk e zgjidhi konfliktin. Kjo nuk e zgjidhi sepse kaluan 2 vite dhe disa institucione, përfshi këtu zyrën e regjistrimit të pasurive të patundshme, nuk lëvisnin dot, e kishin shumë të vështirë për të kaluar nga një art e pasakt, arta e vjetër tek arta tjetër. Ndërkohë që tani ky organizim që ne po bëjmë për pronën, ne synojmë të ndërtojmë një agjenci të pronës, një agjenci të trajtimit të pronës apo të titujve të pronësisë, e cila do t'i ketë si departamente të veta, pra nuk është se kemi ndërmend të shkrim zyrën e regjistrimit të pasurive patundshme apo Aluiznin apo agjencinë e trajtimit të pronës apo agjencinë e inventarizimit të transferimit të pronave, të gjitha këto që po përmend janë agjenci që lidhen me pronën, lëshojnë tituj apo regjistrojnë tituj pronësie dhe janë edhe si sektor, si ministri të varruar në ministri të ndryshme. Do t'i bashkojmë duke i ruajtur si departamente të themi, por brenda një ombrelle, çka do të thotë e bëjmë edhe burokratisht apo institucionalisht e bëjmë më të thjeshtë, madje detyruese, një procedurë të njëjtë, një platformë të njëjtë, një regjistër përfshi këtu dhe artën ku do të jenë të lidhurat gjitha institucionet e tjera. Ky regjistër apo kadastra, siç quhet në të gjithë shumë vende të botës, ky regjistër do të jetë unik. Do të ketë një artë unike, do të ketë dhëna unike, çdo institucion i kësaj agjencie apo i pushtetit vendor apo i një agjencie tjetër që ka regjistër, që punon me regjistër, me dhëna do të jetë një shtresë e këtij regjistri, por nuk do të jetë një regjistër më vetë. Pra ky lloj unifikimi jam i bindur që do të shmang mira, madje 10 mira procese, të cilat lindin nga mbivendosjet ku? Në teren nuk ka mbivendosje, nga mbivendosjet në prartat tona. Tereni paka shumë është i përcaktuar, njerëzit e dinë se ku e kanë kufirin e pronës. Po kjo ri fillim, a ekzist krijon mundësinë që të rihapen çështje të mbyllura tashmë? Sepse në qofse kalojnë nga një drejtori në një drejtori tjetër që do ta rishikoj, atëherë i bie domun që të probabiliteti shtohet që të ketë një hapje sërish të shumë çështjeve. Jo, e kundërta është e vërtetë, dhe kjo lidhet me një fakt të thjeshtë. Në territor përgjithsisht pronat nuk kanë mbivendosje. Njerëzit, qytetarët nuk grinden për mbivendosjen e territorit.
në shumicën e rasteve, në 90% të rasteve. Bivendosja, që është bërë edhe objekti shumë e shumë proceseve gjyqësore, është në përletra, në letrat e zyrave tona. Në territor ata e din ku e kanë kufirin, shkojnë në hipotek me një lej legalizimi për shembull apo me një vendim të gjykatës të kthimit të një prone, shkojnë të regjistrojnë hipotekë, thon prona juaj mbivendoset këtu në artën tonë, që është artë pasakt, me pronën e një tjetrit. Dhe pastaj kush e ndan gjyqi. Pra kjo është kthyer në një farë mënyrë, kjo burokraci negative dhe dëmshme zyrave tona, jo burokracia e shëndetshme, është kthyer në biznes për sistemin tonë drejtësisë, të cilin po ti shtosh këtu edhe faktin që ne kemi sistem drejtësie ende shumë larg praktikave jo korruptive, pra kemi të korruptuar, e thën shqeto. Imagjinoni se sa dhimbje kokë jep kjo për qytetarin. Po ta shikojmë nga proceset, çdo institucion bën punën e vet dhe mendon se po bën detyrën. Po ta shikojmë nga qytetari, na rezulton që gjithë kjo arkitekturë institucionale që ne kemi ndërtuar në vite, në vend që të prodhojë shërbime më të mira në kohë dhe në cilësi për qytetarët, ka prodhuar dhimbje kokë në procesin gjyqësor. Kur bashkohet, kur krijohet, kur bëhet ky fuzion? Duhet ta them që projekti që ne kemi paraqitur është një projekt, pra është një draft. Nuk është një punë e shtëruar deri në fund, është një bazë shumë e mirë për të filluar punën në çdo ministri dhe në çdo sektor me një analizë më të detajuar nga çdo ministër. Nuk mund të them se kur fillon dhe kur mbaron çdo ndryrje, sepse natyrisht që kërkon edhe një lloj fazimi. Ky është një proces modernizues, duhet ta them. Një proces modernizues i shtetit që qeverit, jo se nuk e kanë kuptuar, sidomos dëshmëritë të gjitha, por thjesht e kanë pasuar nga njërat e tjetra, sepse qeveria ka një mandat, dhe kjo është njerëzore dhe kuptueshme, ka një mandat politik të kufizuar në kohë. Ndryshimet e mëdha kërkojnë energji, kërkojnë fokus, kërkojnë fonde, dhe proceset modernizuese, në qoftë se nuk bëhen me nduara mirë, mund në një farë mënyrë edhe të frenojnë administratën, apo kanë atë periudhën e tyre të tranzicionit. Kur kalon nga një sistem në një sistem tjetër, duhet të kalkulosh edhe një periudhë tranzicioni derisa gjërat zënë vend dhe shkojnë në vendin e tyre. Kështu që nuk mund ta them tani, por duhet ta them që do të vazhdoj puna, besoj në ndërtimin e zënës kryeministres, në kryeministri dhe me një grup pune për ta çuar deri në fund procesin dhe për t'i vendosur edhe në kohë të gjitha këto ndryrje që ne propozojmë. Nga 140 agjenci qendrore që ne kemi marrë në shqyrtim, ne kemi propozuar që ky numër të shkojë në 104. Pra është një, si më thënë, një formulë që është pothuajse 30% e të kurur në numër. E theksoj edhe njëherë, jo e të kurur në administratë, në mënyrë që të mos duhet të bëj të sqarim që mos ngjall frikë të administrata për pushime nga puna, sepse nuk është ky thelbi. E them edhe njëherë që administrata jonë është një administratë e vogël, nuk është administratë e madhe, por e strukturuar keq, e fragmentuar dhe e ndar, kemi shumë drejtora, ndërkohë që duhet kemi shumë specialist të aftë. Në perceptimin tuaj, cila që kur bët këtë studim, këtë ushtrim që doon që ja u kërkoj kryeministri, cila që agjensia që ju duk më panevojshme e mundshme? Ashtu ka disa, ka plot. Për shembull, unë kam 4 vjet në qeveri, po thua se 4 vjet, edhe nuk e dija që ekzisto ka akoma një agjensi që ofron shërbime shëndetësore për personalitetet. Një rudiment i së kaluarës që natyrisht ne propozojmë shkrirën e saj dhe përqendrimin tek qendra shërbimeve, drejtoria shërbimeve qeveritare, të gjithçka që lidhet me këto dhe shërbimesh, po besoj shumë ministrat tjerë dhe kolegët e mi as nuk e dinin, as nuk e kanë përdorur, as nuk kanë marrë ndonjëherë ndonjë shërbim dhe nuk është i nevojshëm sot në këtë kohë. Pra, ka disa rudimentet së kaluarës që kanë ngelur aty thjesht edhe vetëm për inerci. Të gjitha institucionet, unë përmenda rreth 20%, të gjitha institucionet që kanë 9-10 punonjës, do të shkrien. Këta 10 punonjës nuk do të dalin pa punë, por këta do të bashkohen me një institucion tjetër me funksionet të ngjashme apo të afërta. Kështu që kjo shpegon edhe pse është gjithë kjo të kurje e numrit të institucioneve nga 140 në 110. Në fakt ka dhe një perceptim publik që jo vetëm kjo shkrirja e rreth 30% të agjensive, po shkrirja dhe ndryshimi i emërimit të shumë ministrive bëhet për të larguar militantët e ish partive aleate.
Absolutisht jo. Nuk kemi patur asnjë lloj orientimi të tillë, asnjë lloj kendi të tillë vështrimi. Siç e thash, kjo arkitekturë e re synon të optimizojë shërbimin për qytetarët. Natyrisht që nuk mjafton. Pra, modernizimi i strukturës, strukturor, i institucioneve është një gjë, dhe pasaj cilësia e administratës është një gjë tjetër. Cilësia e administratës, pa dyshim që do të shkundet. Besoj e keni ndjekur edhe gjatë verës, kryeministrin me shumë të drejtë që ka lëshuar mesazhet forta. Edhe këto nuk janë të frymëzuar absolutisht politikisht, por janë të frymëzuara nga ajo që ka kemi kuptuar edhe gjatë 4 viteve qeverisje, por edhe gjatë fushatës. Njerëzit ankohen për shërbime. Nuk ju intereson ngjyra e kostumit politik të punonjësit që qëndron përtej sportelit. Por ne duhet ta pranojmë se jemi edhe vetë qytetarë, duhet ta pranojmë që qeveria për qytetarin në fakt është ai sporteli ku shkon të marrë certifikatën e pronësisë apo ku shkon të marrë një shërbim nga sigurimi shoqërore, shëndetësore, e shumë zyra tjera. Kjo është qeveria për qytetarët. Ne kemi shpallur jo për slogan politik, por sepse duam ta kthejmë në një kulturë qeverisë koalicionin me qytetarët. Siç e dini, ky koalicion nuk u shpall para zgjedhjeve për të marrë një grusht më shumë votash duke përdorur teza populiste. E kundërta është e vërtet. Kjo fushat filloi mbas zgjedhjeve, në mënyrë krejt pazakontë, në gjesa publike, por edhe në prononcime shumë forta të kryeministrit, edhe pastaj edhe të gjithë trupës së deputetëve. Kemi bërë thirrje për një koalicion me qytetarët që do ta shikoni shumë shpejt, do të institucionalizohet. Është i pazakont, nuk e di ku është aplikuar tjetër, natyrisht ka tani është një slogan. Dhe nuk di ndonjë si mund të funksionojë në një shtet të së drejtës, qeverisin bashkë me qytetarët, qeveriset me institucione. Natyrisht do të qeveriset me institucione, por ne do t'i marrim sinjalet drejt për së drejti nga qytetarët. Qytetarët do të kenë kanale të shkurtra komunikimi me institucionet, dhe kur institucioni i umbyll derën apo i përplas me murin e shurdhët, ne do të krijojmë edhe mundësi komunikimi me drejt për së drejti me struktura drejtuese të qeverisë, deri edhe te kryeministri. Ju e keni parë që tani ne kemi një ministër për sipërmarrjen, një ministër shteti për sipërmarrjen. Sepse klima e biznesit është shumë e rëndësishme për të arritur objektivat tona për rritjen e investimeve vendase dhe tuaja. Ne kemi bërë shumë për të përmirësuar klimën e biznesit, te raporti Doing Business, siç e keni ndjekur, u përmirësua vitin e fundit me, mos gabojem, 35 vende, por kjo nuk mjafton përsëri. Duam të jemi shumë agresiv në tërheqjen e investimeve vendase dhe tuaja në Shqipëri, dhe për këtë klima e biznesit është një domosdoshmëri. Kështu që do të ketë një ministër të posaçëm shteti për të mbajtur, për të kthyer në avokatin e çdo sipërmarrësi i cili ndesh në murin e shurdhët të institucioneve. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe për qytetarët. Natyrisht nuk do të ketë një ministër, por do të jetë çdo ministër i detyruar dhe përgjegjës për të krijuar apo për të zbatuar një platformë komunikimi që mendimin e teknologjisë i sjell shumë pranë vendit marrës. Tani do të presë zoti Peleti, po krijimi i kësaj ministrie mua më duket thjesht një call center që e përdor kryeministri për të mbledhur don shqetësimet e qytetarëve. Domthonë nuk shikoj si mundet që një ministri e krijuar rishtas për sipërmarrje, ndërkohë që ka ministri ekonomie, ka ministri don tjera të linjës, përse duhet të krijohet një dhe thjesht dikush që njëri i kryeministrit që mbledh disa të dhëna, mbledh disa shqetësime dhe ja përcjell kryeministrit. Ku është e keqja këtu? E keqja është domthonë që qofse si mundet të gjithçka të përqendrohet rreth një njeriu. Ndërkohë që shtetet e tjera funksionojnë në bazë të institucioneve. Ka institucionet që i zgjidhin. Për të mos shkuar tek një krahasim që s'do doja ta bëja, duke i pa vend, si një emision televiziv që bënte Chavesi dikur, kur e merrnin qytetarët telefon dhe thoshte që kam të hallë dhe ai përmes po telefonit ja zgjidhte qytetarit. Ndërkohë shtetet normale, shtetet së drejtës nuk funksionojnë kështu. Në fakt, kështu ka qenë mbase deri tani. Në kushtet e mungesës të një avokatit sipërmarrjes, pavarësisht se ne krijuam disa struktura
të cilat danë një, ishë një, një përmirësim i klimës biznesit dhe i raporteve me sipërmarrjen. Për shembull, këshilli ekonomik kombëtar apo këshilli i investitorëve mbështetur nga Berzhi, kanë qenë disa iniciativa që dhanë rezultat dhe e sollin qeverisjen dhe vendimarrjen më pranë sipërmarrjes, por është e pamjaftueshme. Shpeshherë dikujt një investitori i duhej apo detyrohej që ti shkruante drejt për së drejti kryeministrit kur ngecte. Ndërsa sot nuk është kështu. Pra, ajo që ju përshkruat është siç ka qenë në një farë mënyrë deri dje. Si do të jetë nesër? Është e kundërta. Do të ketë një avokat i cili ka kostumin e një ministri, ka edhe është pjesë e kabinetit, nuk është një ministër i zakonshëm, është një ministër shteti, pra nuk është një ministri, por është një ministër shteti, por është pjesë e kabinetit. Ai do të merret në mënyrë institucionale me shqetësimet e të gjitha atyre sipërmarrësve të cilëve shteti u bie në qafë pa të drejtë, apo që nuk e gjejnë dot të drejtën që ngarkon, që ju cakton, ju garanton ligji, ashtu siç duhet në kohë dhe në cilësi. Pra, është pikërisht institucionalizimi i shqetësimeve të sipërmarrjes. Të njëjtin gjë, të ngjashme, por unë do t'ju propozoja që të mos e shtjelloj më tej, sepse mbase dalim çin nga fokusi i emisionit. Unë do të pyesja për idenë tuaj të rajoneve. Edhe me qytetarët. Unë do të pyesja për idenë rajoneve. Keni propozuar 4 rajone. Si do funksionoj? Do ketë një ndarje tjetër administrative Shqipëria? Apo si do funksionoj? Kemi 12 rajone administrative, apo qarqe. Po. Ndërkohë që kemi propozuar, por kemi tashmë, le ta themi, sankcionuar edhe me akte ligjore, me vendim të Këshillit të Ministrave, ndarjen e Shqipërisë në 4 rajone zhvillimi, jo administrative. Këto 4 rajone... Kush janë këto 4 rajone? Rajoni numër 1, nuk ju kemi vënë emra qytetësh, sepse nuk kemi qendra, por janë koncepti rajonal, pra rajoni numër 1 është rajoni i Veriut, me Shkodrën, Lezhën edhe Kuksin. Pra, tre qarqe përbëjnë rajoni numër 1 të zhvillimit. Rajoni 2 është Tiran, Durrës, Dibër, rajoni 3 është Elbasan, Korçë, Berat, dhe rajoni 4, rajoni Jugut, Fjerë, Vlorë dhe Gjirokastër. Në këto rajone ne kemi ngritur tashmë prej një viti agjensi të zhvillimit rajonal, të cilat janë agjensi autonome që administrohen nga vet bashkitë, përmes bordeve ku kryetarët e bashkive janë pjesëmarrës dhe marrin vendime. Janë agjensi të ngritura pra me vendim të Këshillit Ministra, por autonome në kuptimin e administrimit dhe të funksionimit. Pse i jemi futur punës për këtë reformë rajonale? Kemi dhe një ligj të zhvillimit rajonal, i cili shumë shpejt do të kalojë në qeveri dhe në parlament. Sepse Bashkimi Evropian ka një organizim të ngjashëm. 50 apo 60% e buxhetit të Bashkimit Evropian shkon për bujqësinë dhe zhvillimin e rajoneve. Kështu që ne akoma nuk mund të përfitojmë dot nga fondet strukturore të Bashkimit Evropian, por duke ngritur institucionet në kohë, duke i ngritur kapacitetet e tyre, duke bërë ato të afta të implementojnë projekte, sa më shumë që Shqipëria i afrohet Bashkimit Evropian, aq më shumë hapen dritaret e programeve të zhvillimit, për programe mbështetëse, dhe ne pastaj do të jemi të gatshëm të absorbojmë sa më tepër fonde. Ne kemi avantazhin që përgjithsisht është disavantazh, por ndonjëherë është dhe avantazh që jemi goxha mbrapa shumë shteteve të tjera në procesin e integrimit. Pse themi që është avantazh? Sepse mund të mësojmë nga gabimet e tyre. Shtete si Rumania, Bullgaria apo shtete të tjera, kur janë antarësuar në Bashkimin Evropian me drejta të plota, përqindja e absorbimit të fondeve ka qenë me një shifër, shumë pak, 3, 4, 5%, se nuk kanë qenë të përgatitura. Duke mësuar nga kjo eksperiencë, ne tani po ngrem institucionet e zhvillimit rajonal, që është një koncept apo një praktik e Bashkimit Evropian sot. Fondi Evropian Zhvillimit Rajonal ilustroni është një me një shembull, një rajon. Çfarë projekti ka hartuar ose mendohet të hartoj ose është në proces për të hartuar? Siç e thash, nuk ka një eksperiencë të gjatë, ka një eksperiencë pak më shumë se një vjeçare rajonet tona, por kanë filluar të implementojnë projektet e para, kryesisht në fushën e konektivitetit. Pra, kini parasysh që ne kemi 61 bashki. Çdo bashki ka planin e vetë të zhvillimit brenda kufive të bashkisë. Tani situata është goxha më ndryshe, se para reformës territoriale kishim pothuajse 400 bashki dhe komuna. Sado që
bashkitë tona tani janë zjeruar, përsëri zhvillimi shpeshherë i kalon kufit e një bashkie. Një rrugë për shembull që lidh një bashki me një bashki tjetër është dhe nuk është përgjegjësi e të dyjave ose asnjë bashkie. Pra, gjithmonë bashkitë tentojnë të mendojnë dhe të projektojnë brenda kufive të tyre. Kështu që organizimi në rajone tani i jep mundësi dy bashkive të projektojnë projekte të cilat i lidhin me njëra tjetrën apo shfrytëzojnë resurset e njëra tjetrës dhe krijojnë energji. Në fushën e tregjeve bujqësore për shembull, një treg bujqësor apo një pikë grumbullimi për një bashki të vogël mund të mos jetë i nuk e mban dot ajo bashki. Por nëse dy bashki bëhen bashk, edhe me financimin apo në drejtimin e një e agjencisë të zhvillimit të rajonit, kemi mundësi që të zhvillojmë infrastruktura të përbashkëta ku bashkit bashkojnë kapitale, bashkojnë fonde, bashkojnë energjitë e tyre dhe ndajnë edhe fitimet natyrisht. Nuk është një shpikje e jona, siç e thash, edhe duke parë me syrin pragmatist, ndarja e rajoneve të zhvillimit është e nevojshme për të qenë më të aftë të thithim shumë fonde nga Bashkimi Evropian. Tani dua ta zhvilloj pak edhe lidh me strukturën e re të institucioneve të varësisë. Duke patur parasysh të ndarjet të institucioneve të rajoneve të zhvillimit, ne jemi përpjekur që disa institucione ti grupojmë apo ti dekoncentrojmë mbi bazë rajonesh. Për shembull, le të marrim drejtoritë arsimore rajonale. Sot kemi 13 drejtori për 12 qarqe plus Tiranën që e kam vete. 13 drejtori janë rajonale, na rezultojnë të pa nevojshme që të jenë kaq në numër. Ne kemi propozuar që të jenë 4 të tilla, pra për secilin rajon të kemi një drejtori arsimore rajonale, e cila nuk do ketë më pak staf mbase se sa drejtoritë përbërëse rajonale, tre drejtoritë e rajonit. Mund të ketë po aq staf, sepse do të fuqizohet, do të shtohet në numër, do të shtohet në kapacitete, kështu që duke zvogluar numrin, ne rritim forcën edhe funksionet e tyre. Zhvillimi rajonal, si që thash, është një qasje shumë moderne, të cilin e duam ta elaborojmë dhe ta plotësojmë edhe me institucione të cilat do të jenë mbi baza rajonale. Siç e thash, nuk ka një qendër të rajonit. Nuk ka problem mbi vendosje kompetencash me qarqet aktuale, me bashkitë? Nuk ka mbi vendosje kompetencash, sepse rajonet nuk kanë kompetenca. Nuk janë institucione administrative, por janë agjensi që artojnë dhe realizojnë projekte. Nuk bëjnë strategji, nuk bëjnë plane, nuk kanë lidhje me organizimin administrativ, nuk mbi vendosen, nuk kanë funksione, por kanë vetëm detyrën të zhvillojnë kapacitetet e tyre projektuese dhe implementuese të projekteve. Thjesht të hartojnë projekte. Ndërpresim pak çaste për një hapësirë shkurtër publicitare.